Opinionisti i njohur Olti Curri ka hedhur dyshime për pamjen fizike të fituesit të Big Brother VIP Albania, Gjesti. Ai ka publikuar një krahasim të fotografive të vjetra dhe të tanishme të Gjestit, duke lënë të nënkuptohet se ky i fundit mund të ketë bërë ndërhyrje në hund. Me një ton ironik, siç e karakterizon shpesh, Olti ngjalli menjëherë reagime nga ndjekësit dhe fansat e reality show, të cilët janë ndarë mes mbështetjes dhe kundërshtimeve ndaj këtij pretendimi. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.